funksionimi të partisë me dy kryetarë, janë javët e para, muaj i parë, si po funksionat? Po, synimi jonë si subjekt politik është që mos t'jemi vetëm një parti më shumë në Kosovë, po të fusëm në risi dhe në aspektin e udhëheqjes edhe në aspektin e menaxhimit, po edhe në aspektin e orientimeve programore dhe programe ose ofertës konkrete që ofrojmë qytetarëve. Tash përderisa jemi në fazën fillestare mas përfundimit kuvendit zgjedhor, ka një vullnet, një entuziazëm, edhe një gatishmëri të strukturave drejtuese të guxës për të konsoliduar dhe matutje, edhe thjesht në proces të dakordësimit për një ide për bashkudhëheqje. Ideja ka qenë ekskluzivisht e zonës Gërvalla, po me disa arsyetime që thjesht na ka bindë edhe neve që është njëri prej opsioneve që doshta do të jetë histori suksesi në skenën politike kosovare. Për dy arsye, para për të evitu pjesën e subjektivizmit, mundu me thonë ose qasjes autokratike të që din me pas lider të partive politike në rajon, ndoshta dhe në Kosovë, për të evitu këtë pjesën e unit që unë si kryetar, unë si kryetar, unë si kryetar. Mandej, për shkak se nemi të vetëdijshëm që themelusja e Guxës, në këtë rast aktualisht prezidenti e vendit, Vjosa Osmani Sadriu nuk mund të jetë aktivisht të angazhuar në skenën politike kosovare. Ne kemi vlerësu që bashkëdrejtimi dhe një ekip e mirë, në një mënyrë ose tjetër, me bë përpjekje që thjesht me kompenzuar një hendek ose një zbrazësirë të madhe që është në drejtimin e Guxës. E tash, se si po funksionon praktik... Ju kishit ambicie për kryetar? Po. Jo, nuk kam pas ambicie për kryetar, ka pas edhe opsionet të tjera, në kuptimin që me shku dhe një kandidatur, ose me të pas gartë hapun, unë nuk kam shprendë një interesim, po ka qenë vullneti shumicis e strukturës dhe antarësis, që edhe unë të kem një rol, po unë nuk shatë, përderi se vlerësoj shumë personalitetin dhe figurën e Donika Gërvallës, nuk kam dashë të shprej ambicie për të parin e partisë, mirë po generositeti... Do të amshtetnit kandidaturën e zonis Gërvalla. Po, generositeti vetë zonis Gërvalla ka bërë që thjesht ne tash të jemi bashkë drejtus. Tash është edhe një rrethon tjetër objektive që ne kemi mendu sepse është opcioni duhur për Guxën, është që të qenit zëvendëskryeminist dhe ministri i punëve të jashtme të penalizon në aspektin e angazhimit ditor me organizimin partijak, përshkak se struktura, antarësia kërkon që jo rrallë herë që thjesht të jesh ofër tyrne, të përgjigjesh në telefon, të përgjigjesh në kërkesat e tyre të shumta për takime, qofë në Prishtinë, qofë edhe në zonat më të larta, më të thella të territorit të Republikës Kosovës. Thjesht bashkëdrejtimi po është komplementar përshkak se Donika jo rrallë herë është në vizita jashtë Kosovës, ta zonë dikon ka qenë një periudhë 3 javësh që nuk ka qenë në Kosovë. Ne kemi marrë gjatë asaj periudhe 3 ose 4 mbledhje të kryesisë, mande ka qenë vetëm 3 ditë në Kosovë, prapë është jashtë Kosovës, kështu që e kemi ditë vështirësinë reale edhe të pamundësisë fizike të ministrës së punëve të jashtme dhe një formulë e tillë ne po besojmë që thjesht edhe në praktikë është duke funksionuar mirë. Unë e shoh, zoti Peci e shoh këtu një kontradiktë.